Të gjithve u gjenda në shtëpi, pini uthull molle me mjalt shdo mëngjes. Të gjithve në gjenda në shtëpi, Përdor një uthull molle me mjallë gjdo mëngjes, ja qëfar do t'i ndodhë trupi tuaj. Ne jemi qëfar hamë, prandaj kujdesi që duhet të tregojmë da i ushimit duhet jetë të për i mathë. Disa persona kam probleme nga më të ndryshmet. Ushimi në fakt një monë, në përmirësimin ose në përkejsimin e këtyre problemeve. Problemet më të zakonshme që shumica e njerëzve vuajnë janë veshkat dhe toksinat, por cili është sekreti për eliminimin e këtyre problemeve. Përdorimi i regullë i kombinimit të mjaltit me uthullën e mollës rregullon nivelin e ph s në trupin tuaj dhe kjo do të thotë më pak sëmundje. Vet uthullë e mollës ka vlera shumë të larta të potasiumit, niacinit, magnezit, acidit folik, kalciumit, hekurit dhe shumë lloje të vitaminave. Ndërkohë që mjalti është shumë i pasur me hekur, vitaminë C, zinc, kalium, potasium, vitaminë B6 dhe shumë vlera të tjera. Kështu që të kombinuarit bashk i këtyre dy përbërësve ndihmon trupin të, të kryej mirë funksionet e tij dhe të jetë i shëndetshëm për bërësit. Një lugë gjelle me mjalt të freskët, një lugë gjelle u thullmolle, një filxhan me ujë të filtruar. Përgatitja: Në një gotë me ujë, miksojini të gjithë përbërësit dhe lërini për 20 minuta përdorimi. Konsumojini këtë pije çdo mëngjes me stomakun bosh.